është problem i madh. Gjunaja është problem i madh. Gjunaja cilën ne sot madje ndoshta për problematika të mëdha, ndoshta prej rishikimit të pozicionit ton dhe të gjitha mësimeve tona, do ta kemi pikërisht tek çështja e trajtimit të gjunahit. Se a është gjunahi? A është gjunahi ai i cili neve na prish ditën? A është gjunahi ai i cili neve na prish rahatin? A është gjunahi ai i cili neve na lën pa xham? A është gjunahi ai i cili na lën pa buk? Në aspektin e as buka mos më të hangër. A sa është gjunahi apo i tillë? Pse? Sepse gjunahi është punu shumë dhe është investuar shumë që të bëhet normal. Normalizohet gjunahi, madje nuk që të mos shihet si problem. Për shembull, të gjithë njerëzit, po themi të cilët nuk janë të edukuar edhe të formsuar në mendimin e tyre në bazë të mësimeve të fesë, do ta shohin gjunahin të shkputur nga rrethanat e jetës, madje edhe nga pasojat e asaj që ndodh. Kërkuj nuk jam mërmenja, për shembull, që nëse kthejmë atje te fillimi, se gjunahi mund të më pas probleme edhe te ngroja globale. Se mërmenja kërkuj. A ka lidhje? A ka lidhje të madha, për shembull, sepse pejgamberi na ka treguar se për shkak të gjunahit Allahu Azza wa Jall e nal shiun. Çe një lidhje apo Gjunaja, të thotë qysh bë gjunaja, e po, përdesa nuk e kuptojmë qysh, edhe nuk e kuptojmë pse, edhe nuk e kuptojmë qysh i bjen, atëherë kemi këtë problem. Andaj, gjunaja është problem i madh. Pra të arsye, në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kanë ardhur sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ata cilët janë edukuar të tillë, ka ardhur njëri te pejgamberi alayhi salatu wasallam, edhe ka ardhur me shprehjen më trona, herek ya Rasulullah. Ku për mua pejgamberi i Zotit. Mirë për mua pejgamberi i Zotit. Çu të vjen atë. Ku për mua. Çao baba, ka thonë, në Ramazan kam bë marrëdhënie me gru. Në kohën e agjimit. Pastaj pejgamberi sa më ka treguar, dispozitat e kësaj, se duhet të agjerohet kazdet, duhet nëse s'është mundësia duhet të jepet sadaka, kështu me radhë është çështje tjetër. Po neve po na intereson çka. Ka ardhur njëri te pejgamberi alisam, me kulmin e trishtimit, me kulmin e tmerrit, helekt, u shkatrova, humba, mjerë për mu, kuku për mu, a kemi nejherë na të thonë të kur kuku për mu e këmë bojë gjëna. Kuku për mu e këmë lëshua, një urdhën të Zotit.